pushoni një çast nga aktivitetet e shumta dhe dëgjoni një koment për jetën nga doktor Harold Sala. Përkushtimi. A nuk e dini se trupi juaj është tempulli i frymës shenjtë që është në ju, të cilin e keni nga Perëndia dhe se nuk i përkitni vetvetes, sepse u blet me një çmim. Letra e parë drejtuar Korintasve, kapitulli 6, vargu 19. Një fermer, thellësisht i prekur nga rrezgjimi frymëror që kishte ndodhur në komunitetin e tij, vendosi t'ia dedikonte Zotit një pjesë të fermës së tij. Duke zgjedhur një pjesë që ishte disi moçalore dhe jo shumë pjellore, normalisht u ndjej i kënaqur me vendimin e tij. Pasi kishte bërë diçka për Zotin, ai nuk e priste që çmimi të ishte shumë i lartë. Shumë shpejt pas kësaj, në atë parcelë u zbulua qymyr, dhe menjëherë vlera e tokës që ishte dhënë Zotit u rrit 10 fish. Fermeri u lut: "Zot, unë ta dhash ty tokën. Megjithatë qymyri është i imi." Më pas, duke menduar për faktin që ishte kurnac, ai u pendua dhe tha: "Mirë Zot, unë ta dhash ty tokën. Besoj që dhe qymyrit përket ty." Vitin tjetër ai vuri re një lloj shkume ose balte të lehtë në pjesën e tokës moçalore që ai kishte dhënë Zotit. Një gjeolog vendas e identifikoi atë si shkum vaji dhe një sond eksplorimi zbuloi që në atë tokë ishte naftë. Tani toka vlente shumë më tepër se sa i Zoti i saj e kishte menduar ndonjëherë. Sërisht, ai luftoi me ndërgjegjen e tij, duke menduar se atij i takonte një pjesë e kësaj pasurie, ose të paktën një shumë fare pa konsiderueshme. Mirë po në fund ai mundi të thoshte: "Zot, unë ta dhash ty tokën dhe po ashtu qymyrin. Tani po ta jap ty edhe naftën." Menjëherë pas prodhimit të naftës, u zbulua uranium, pranë damarit të qymyrit, që kishte shkaktuar të gjithë problemin. Tani kjo pjesë e vogël toke vlente 1000 herë më shumë se sa ajo që fermeri i kishte dhënë Zotit. Ai donte ta mbyste veten që ishte treguar aq bujar, duke i dhënë Zotit atë copë toke. Tani ai po përballej vërtet me një dilemë, por në fund tha: "Zot, kur unë të dhash tokën, të dhash çdo gjë në sipërfaqen e saj, mbi të dhe nën të. Është e jotja, jo imja. Çështja u mbyll." Thuajse të gjithë ata që thonë "Zot, unë jam i yti", përballen me këtë çështje në një formë apo në një tjetër. Dy fjalët në dhjatën e re përcaktuan marrëdhënien midis një besimtari dhe Perëndis rreth zotrimeve. Termi shërbëtor dhe termi Zot. Pali foli për veten si një shërbëtor i Jezus Krishtit, dhe nga momenti i kthimit të tij në besim, ai e konsideroi Jezus Krishtin si Zotin e tij. Nën ligjin romak, një shërbëtor nuk zotronte asgjë. Ajo që i zotronte në të vërtetë i përkiste zotërisë së tij ose Perëndis. Ai mund t'i përdorte gjërat që zotronte, por asnjëherë nuk duhet abuzonte. Kur Pali u shkroi Korintasve, ai tha: "A nuk e dini se trupi juaj është tempulli i frymës së shenjtë që është në ju, të cilin e keni nga Perëndia, dhe se nuk i përkitni vetvetes?" 1 Korintasit kapitulli 6, vargu 19. Katër fjalët e fundit, "nuk i përkitni vetvetes", tregonin qëllimin kryesor të Perëndis për ata që ai kishte shpenguar. Në këtë grup ishin edhe biznesmenët, familjet, beqarët dhe të rinj, të gjithë ata që ishin bërë besimtar të Jezus Krishtit si rezultat i shërbesës së Palit atje. Këtu përfshiheni edhe ju, miqtë e mi, nëse jeni bërë krishterë. Përkushtimi është gatishmëria juaj për të kuptuar se Perëndia ka një qëllim kryesor në jetën tuaj, dhe gjithashtu është pranimi që Perëndia ju ka dhënë jo vetëm qymyr dhe vaj në zotrimin tuaj, por edhe mendjen, talentet dhe kohën, që po ashtu i përkasin Perëndisë. Historia e fermerit që u sprovua dhe që dëshironte të rimerte pjesë të asaj që i përkiste Perëndisë, është historia e çdo personi thuajse çdo ditë. E cila është përgjigjja për këtë? Thoni: "Zot, unë jam i yti sot. Ti ke gjithçka që është e imja. Ndaj le të bëjmë diçka bashkë që do të jetë përjetshme dhe e vlefshme." Oswald Chambers dikur thoshte: "Lejojini Perëndin të jetë projektuesi. Dhe kur ja jepni atij atë autoritet, duke pranuar që ai ka gjithçka tuajën, ndodhin gjëra mahnitëse. Për këtë jam i sigurt." Sa po dëgjuat Dr. Harold Sala në këtë koment për jetën. Për më shumë informacion për këtë program, vizitoni radiovizhtat.net. Do dëshironim shumë të na shkruanit në info@radiovizhtat.net.